Si ndje, unë nuk jam i gëzuar për asë kënd që kërkohet një mas sigurie me arrest me burg. Në aspektin njerëzor, në aspektin e të qenërit faktit të kolegut të Kuvendit të Shqipërisë, nga cili do kraj qoftë personi apo kolegu. Kështu që në aspektin njerëzor, natyrshëm që në përgjithë pyetjes tuaj nuk jam i gëzuar. Por ka një aspekt tjetër që besoj që bijem gjithë dakord, që forca udhëheqëse e Partisë Socialiste në çuarjen përpara të reformës drejtësi, gjithmonë ka pasur si objektiv veten arritjen e një momenti kur drejtësia të funksionojë dhe të vendosë para, të vendoset para drejtësisë gjithkush pa asnjë dallim nga cili krah politik ai vjen. Dhe ne do të vazhdojmë të punojmë në këtë drejtim të palëkundur për të thelluar më tej efektet e reformës drejtësi. Dhe po ashtu, një gjë duhet të jetë e qartë për gjithë dhe për këdo. Pikë së pari brenda Partisë Socialiste. Partia Socialiste e Shqipërisë ka vendosur një vit kuqe me këdo. Sapo ndaj një përfaqësuesi Partisë Socialiste, drejtësia kërkon ose vendos një mas sigurie ose sjell në kuvend një kërkesë për hetime apo për çështje të tjera, natyrshëm që vija kuqe është që Partia Socialiste Shqipërisë nuk është mburoj për askënd. Zoti Balla. Dhe në këtë këndvështrim, kjo do të jetë një vije kuqe për këdo. Dhe ne do të vazhdojmë të mbajmë këtë qëndrim që kemi mbajtur në mënyrë konsekuente gjithmonë që jemi vendosur para një situatë të tillë.